Po normal që lodhet, më. Rofta i lodhet qafa, më dha. Normal që i lodhet qafa. A i lodhet Noizyt qafa, më dha. Normal. Po që me të lodh me tanë këtë flori, më dha. E, ce, ce, ce. Po ato dorës, ku i ki diamantet? I kam lënë anë, ja kam... Mi kanë marrë. I kam anë, ja kam lënë nusës. Hajde diamant. Si jam si diamanta shumë du me pine i vizo. Ta lo çuna kret pash, gjashtë lule. Po muhabet Si tjetër. diamant, mër, dum lek, lek. Ne kanë që s'fol Dum ke ne i- rregull, ama ky për Dum ne i ota, dum ne i gjë që shtuar, nuk dum ne diamanta, o tal. Ne dum ne i viz, ne i parti, ne i gjë që shtuar. Alo, alo e tupia. Alarop, nuk do nali o tal deri kur të vdesër. Ves mas ne. Isha i ditë o tal me rëp shtëpi, isha tu vdek o dak, para jave. Me rëp shtëpi. Me tarte vorri me tub. Ja, rëp, të. Për respekt. Vdekshin rëp, isha tu vdek, kisha hyrë paranoja. Menoja se do Për vdisja. respekt. Ec. O Klea, të bona follow me, bona. E, Hajde, ce, ce, hajde, ce, hajde, ce, hajde, ce, të lëni frymë. Po gjynë i gjë, o 500! Ai 500 si kote. po. Çoja videon e, po nuk do mërtali me. Ja, me Ata si çoj ma, pak atë videon e Bleros, rob. Rob ta e ke bezdir. Po le, më burr se kena në gjuhë 1 milion herë. O 500, erdhi 500 me Glock në dorë, me rëp shtëpie. O 500, gjuj! Ky 500 është gjujt, më vdek familja. Gjujt Peqini, gjujca nga Peqini, rob. O Klea, gjujnë i gjë. Qa diti për gjujcat e Peqinit si? Na Rujt Peqinin. Respekte për ton Peqinin. O Kozak, të rujt të rujt Zoti nxirre rakun. A vaj tani, të rujt Zoti nxirre rakun. Ai ka. Do, e, shive pak këtë video në pa. Ajo blero, mër djallë. Rëm caj lezet, Shumë e fort kjo, Pablo. Ngjor. Alo, Alo. Blero. Ajo blero. A e Blero. Ajo blero, mër djallë. Kush është? A e Blero jo më djallë. Po kush i the njeri? Njeri jam që njeri se e ke sot kem Po si njeri. nuk e di e njeri. Po jo njeri. Ngjor, ngjor. Ajo blero, mër djallë. Blero jo më djallë. Po kush i the njeri? Njeri jam që njeri se e ke sot kem si kresh. Qa problematiku ka qenë atëherë, ha? Mirë se si ke ra ka dorë atëherë. Atëherë të rrimta ajo vaj. Ja, atëherë vishe me lujt shah. Jo, atëherë, jo, këtu ka qenë me, atëherë të rrifte, ky s'ka pas pyet fare, më që ka qenë horr. Horr fare Noizy atëherë më tek familja. Ço kur boni lek. Po se mos ka bëmë vëlla. Mos ke marrë gabimin thot ky. Mos ke marrë gabimin. Si ja. Ai budallë e jemi. Ta dish këtë punë se shpëtove mirë këtë Tajvani. Te Tajvani. Këtë Tajvani shpëtove mirë ka pa u kap se i pata njerëzit jashtë të prit po shpëtove mirë, shka shpëtove ku të zanë, e pra të shame që ke bërë ti Blero, e që ka një tika po shqita në Blero, më vesh. E nevoj më mutë, Mos më bë më tash, më tash me të pa një shpëtame nuk po të bëj gjë shqipta në se po ti E, sa i egër ka qenë ky Noizy, më vdekshin robëtëre. Kush ta që son i egër alo, mër. Jo, as tash ka rash, tash ka bë milioner, bin shta kur bën milioner, a, i ikin problemeve, bablo. Po thua. Rëp sa të bësh milioner, hop, larg problemeve. E kanë qetësu lekët. Ja shi thot Jord, jo Jord, e kanë qetësu lekët. Noizy mos kishte lek Noizy. Po me rëp, shi ta kishe me shkopa bejsbollit u rraf rëp në për rrugë katër. Hajde, loja e parë nuk gjihet, a? Po. Tani, dënimin e ke tal, do të bëj pyetje. Është Loja, shumë pyetje. po, a ngjihet loja e para? Po si s'në gjejet edhe gjytën lek mileti. Pyetja e parë është, Kozak thot, pyete pak Talin, Tal, Kush thot? ai Mirë, kush Unë, thot them. Kozak? Kush Unë, thot unë. Kozak? Thot, kush thot? Kozak thot, thuj Talit, ai e zi ndonjëherë me Noizin. Qysh në grushta? Jo, me uzi me, mos me fol. Ja, s'na ka ndodhur asnjëherë. Që 16 vjet bro jam me të. Qa thua, si është jeni zi, as jeni prish. Asnjëherë. Asnjëherë. Qa thot Jordi, kur ti bësh dhe ti 1 milion do të qetësohesh. O dha, unë kam shku te treshja, ti thu një. Ne po kapim treshën. Pyetja tjetër është. Kozak thot pyete pak Talin, a është e vërtet që Cash Money është përjashtuar nga grupi OTR? Ha? Cash money, cash money, Cent lek, money, cent leku money. ndor, leku ndor. Prototip. Po, djem, far, far, far pyetje bën kjo. po. E kanë përzan më dha më duket. Pyetje pjofta. He, po ku është Noizi më dha, ngeli jashtë shtetit më dha, çfarë tu bë më dha? Po jo mërë se në Tiranë është të gjirumë, po nesër Po jena. peqinc, peqinci me rob shi e vën cetër Nesër jena peqinci në më vjetë. vdekshin roptër. O vën cetër peqinci më vdekshin roptër. Minut 5 si ti kish përpara ti s'luhet mo. Ta kanë një. Ej, a, a është me OTR-n Cash Money ajo vllai? Po normal më kur që është me të rënë, qysh. A e kanë përzon ajo vllai? Jo, më bro, se kam përzon, pse me përzon, djali mirë është. Hajde, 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 pale sa ik truni Është Cash shok me Noizin para me, është në grup. Po mi, ti je më i afërt me Noizin në Bablok. Ah, je me më i- rol, me bro, me bro, be, mos e Ti lani je këtu me vetë. Noizin në Bablok. Ti je ti ja di gjithë sekretet Noizit. Nolit. Cash Money s'di gjë. Cash Money nuk di gjë Bablok. Cash Money është në xhiro, ti je 24 orë. Ti di çdo gjë. Hmm. Ai s'di gjë, ai është, po s'di. Ja, kozak. O Peqinc, foli loje, sotal. Foli loje. Tu i fol, tu i fol jam, tu i fol jam, mos tani. Po Dulla, është mo ti me çunat. Po po më vlla. Është dhe Dulla. Normal më bro. Ky është DJ vetëm, po e tani kot me të pyetëlla. Okej, ti je DJ. Noizi Mirë, do. po si je tu fitu, nuk je tu kur ta kur ta kryen lojën mund të Okej, më fal, pastaj e pyesë. Jena tu bo muhabet. Myteni o çuna rë. Myteni shtash. Tash jena tu bo Shtash. muhabet. Erdhi Dulla rë. O Dull. Ku je kardar? E, cet, ik menja Cash Money-t, me rëp shtëpie. Ik menja. I kam ngjit dhe emrin e ri. Do ta Cash Money por më erdhi nati prom ku janë nisi tu na mujtë kur tu na fitu Me na Cash Money. rraf Cash Money, me rëp shtëpie. Kul. O Peqinc! Peqinc pa bloku. Djem, mos e lani frymë me marrë se Është Drun madh o Peqinc. edhe si të kinë herë trash diqysh mujna mi ikë se janë të i gjujt fort. Ec, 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 Po, ec, po, ec, bash, ec, ec. është noni s'ka lezet. 3000 veta kam live, o tal, sa ke ti? 1300. Mashallah je vllai, mashallah. Dy Cash Money s'ka lujtë, bro. Po ai më thot mu, unë të kam su ty, unë të kam bo ty. rë. Ja, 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 ai le, ai ngacmon se e din, e din. Ai. Po pra, i thash, u kam lozur me talin, ti ke qenë aty dhe amon më fut 2 minuta në dritare. Na ja kena nis tu lujt kur kur Si ja, rë. Ja, ja. Ai komedia Dibrane mu më pat thonë. Futu, futu, futu. Po, komedia Dibrane, Masa maj ne me na hinëm, hinëm bash. Po, po, më burr komedia Dibrane, po. Bravo Roland, bravo djem që ta bëjni ju. Përshëndes, o tal. Që ta jeni ju. O tal, ngjoe. A e blerë. Bu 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 bu. Po e, ngjoe pak, o tal, një minutë, lutem. Alo. A e blerë. A e blerë. Kush është? A e blerë jam njëri. Po kush e blerë njëri? Kush e di o njeri? Kush o njeri? Me, e kam bo një video, rëp, ta kam çu ty. Nga e ma men që flasim, a e blero për djalë. Kam fol me blerën me, me vërtet. Pa budallë je. Pasha kokën e familjes o njerëz, o Beni, o, o Çuna, e kam marr blerën në telefon edhe i kam fol si Noizi. A e blerën për djalë. Me rëp shtëpi. Kush je më thot? Kush je o njeri me rëp shtëpi? A e blerën për djalë, ka dal fiks. Bravo jeni E se kam postu se s'do të blero. Jeni të shkëlqy. O kozak, thot njoni më ka dek shoki në Amerikë. Or për mrapa i shkofsh tu i karis ma thuj. E, ce, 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 ce. O Beni, o Peqinc, mos e le me na, me na marr lojën, o Peqinc. E, kujdes djem se në fund i gjujnë. Me rëp shpije Peqinci tu gjujt si nderra. Vallaj në fund i gjujnë. më, E, tu eder, e kam i video të bleros ku e marr në telefon, më vdek që rëp, ti foli si Noizi, a e blero mër djalë. Kush je mër njeri, më thot. A e blero mër djalë. Nxirre, mër, bro. Identiker. Nxirre videon apo apo tutesh, ki frikë. Ku jo më kam bërë, po më tha, nga që më tha blero mos e nxjerrë, por se ja çova blero, tha o bro, çaj tu bërë. I thash o vlla shaka, po qa shaka e tha më vlla më ka shaj tjetri o vlla. I thash më fal pastaj çfarë ti thosh. Na e blero mor djalë, ec! Kisha shnanojt, kisha shnanojt, kisha shnanojt, kisha shnanojt, Peqinci. Me rob shpije jare Peqinci që thosh, Peqinci, Peqinci, Peqinci drun mall me rob shpije se s'ka mundësi, me Glock në dorë, me drun mall, tu terrorizu, Imolen, qa quhet ai? Ajo provinca, Imola rob. Urt se ju futa pluma rob. Tan Imolen. Ja u solla Peqincin rob. Pyetje rob. Ja mirë o bro te ai aktori. ja. Pyetje rob, pyetje, pyetja radhës është. Kozak thot pyete pak Talin. Tal. A është e vërtet? A është e vërtet Jo. që Noizi A është e vërtet që Noizi Jam Roland, bravo. nuk beson te njerëzit pasi shumica njerëzve janë gjithë besprema dhe ta fusin. Po normal më bro që s'mundet me besu shumë se sa Nuk sa beson ro këta. Po sa njeri u kone ka dalë të na vlla, qysh kujtohet? Tani pyetja, robt e motra ke drejt, shumë njerëz e kanë prenë besë Rigelsin edhe. Rigels asnjëherë mos beso të askush edhe. Çdo kush të pret në besë. Përveç shokëve që ke për zemër dhe njerëzve tuaj. Pyetja radhës, Kozak thot pyete pak Talin çfarë çfarë mendon Noizi për Kozakun o vlla? Ma thuaj herë të vërtetën o shoku. Çfarë mendon për mua vlla? Ja, ka mendim mirë për ty. bro. Jo, më se na, ja. Teshi. Ja, ma ja. Asi, më i venini ti. Thonë ai gjë më bër, ja. po se. Jo, rapton kur më vdekshin rapton e kam dash për herë. Kur se kam tani kam thënë një gjë që ashtu kur kam qenë no noise, ne ne po më thënë një of, ofendim ose në një gjë më vdek djali kurrë. Kurr. Tani në një fjalë kam thënë jo po pse ke thënë kështu, jo po pse ke thënë. Rëp, atë ka rëp do të bëj pyetje. A ma me Noizi kur e kam rraf shaun? Dy pyetje mi bone. Po, jo, edhe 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 këtë du me të bë. A ma me Noizi dha kur e kam rraf sha, pyete në herë. Kur dush lujm shaun e ti. Për që ki Thirr lujt, Noizi se ty të rrafin vdeksh Jo, rëp po. ta falin mbretëreshën. për që ki Ta lujt falin me ta, mbretëreshën edhe dy torre, për për kish që ke flas. lujt, për që ke lujt me ta e di sigurt, a e kupton, ke lujt, e ke bojnë lojë, po kush ka fitu nuk e mojnë me. Unë mër, jo. Fitova, fitova unë dhe e fala. rë. O Ramona, gjynë e gjë. Ej, më vdekshin rëp të rafa dhe e fala me rëp shpije. Erik Fullani ka qenë aty dhe ma bonën dhe ma bonën me shenjë çunat që çaj tu bë rrotkari si e rreth. A fol mo me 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 çunat i me Erikun Po me si është fol me Erikun o vlla, unë çin e kam pas shok i herë i kam për herë shok, Erikun e kam edhe vlla. me Engjin. Me Enxhi Gazhelin e kam vlla mër burr, Ja, e kam shumë, shok. Shumë. Jam e, ata i kam shok që në 2007-ën, o vlla. Ala i kam vëllezër, jo shok. Po ça thur? O vlla, ky ky më ka sjell atje mu te Zini. Ky ky Gazheli. Po me Engjin ke ardhur. Po, po me Renegade, a ke fol me Erin? Po, A, ma. kam, kam fol para 3 ditëve me rëp shtëpie. Me Renegade. A mon men kur pa të thonë mua, e bëjmë një foto bashkë. Kur mër? Kur pa... Bashkë ish lagji dhe të kam thënë. Kur mër të kam thënë me rëp shtëpie? A bëjmë një foto bashkë. Po mi më të kam thënë se s'ka një gjërë. Pa ta ka për veshi, unë ta bona i ka ne, apo që. Po jo mër dhe me të thënë me bë foto s'ka një gjërë. Vogël je. Ja, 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 me se po të mbuci. Po jo mër, po dhe me të thënë rëp të motra s'ka një gjërë. Ja, i forti e pa sharë. E, kur të vitë rrinë një ditë me atë nojzën, në përtajmë në i darkë. Kur t'i kryen xhirimet thashë, po kena me ik bashkë, mos tani hiç. Vjerë aty të rrim aty e burr, të shofin mileti e burr, se thënë jo për nojzën e kënë, jam për të rrim herë me nojzën e burr. Noizi, nuk e di unë një Fatmiri. Kush? Ai Noizi, Noizi, që kësha kem si kresha në telefon një herë, kujtohet. Qa problematiku ka qenë edhe me rëp zhbije. A, do çuna, hej, hej, si harrova lulet, më vdek familjar. Unë i kom mush. Më na sha blero, më dha, që këna vunë këtë sondin. O djembe. Ajo ka qenë memja më e fortë e Blerës, kur nuk të familja jote. Ju që jeni e, qëtu live shka jeni të më këshyrë, se e kum, e kum vendosë këtu mos me shaj dhe kësi muhabete. A ka mundësi m'ja sharru pit pari dhe të mërëm të qëti që po shkruan, ka dek shoki në Amerikë se na qau. E, dhe kupton. Vazhdoni ju, do me thonë, me tana të mirat. O tal, pa i varrosi, ku është edhe? Edhe ai ani është Durrës Tiranë. Na, a është në Tiranë varrosja? Po. Djalë babloko varrosi më Ne vetë jem knash një duart pak që aty pa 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 pa. Varroso, respekt o zemra. Bojni meme, Kozaku përshëndet varrosin, o çuna. Ja, edhe kjo rëmqimi, dhe më thonë që koka më falni, se e thash s'du me shajt, po variko. Pas ka dalë njani i cili tenton me disa komente, apo kupton, por që Atëherë pra, këtu, këtu. me lanë pak, mos, mos me shajt, mos me shajt. Hajde, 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 hajde. Mos me shajt, se s'bon. Fidrofshat vrapojnë. Me gjitha shpejtësi. E lezeshme si kënga jo. O jackpot, myta jerë, o jackpot, futa jackpotin rëp. O peqin si këtu e burr, me rëp shpi ka pi malla, ai se s'ka mundësi me Glock në dorë, ai po piu mallë bishë, s'ka gjë në terezi rëp. Ka për të vranë i komshirët. Po kur dush me lanë mallin më kozak për një me? Nënë motrë se lej madhin me e di se vdesi rëp. De me e di se vdesi nga madhi se lej, ja shi motrën pill. Edhe plak, 70 vjeç ka me i shi motrën të pi. Këto, Si si janë, si si janë turbinat, si marmita RSQ8 e rëp. Ani qetësou, qetësou. E, C, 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 C. Po e, po kunoj ti më dha, çfarë të bë me këto makina më dha? Ngeli të ble makina më shok. A bro? Ngeli të ble makina më ja ka shi rëp në pill më dha. Pse jo më bro? E di kur do ta lejun madhin o ti, Talo. Hajde. Kur ta lej kurva karin. e, ce, ce, të çuna, krejt bashk. Krejt bashk. Mos e leni në fund, amanër. Mos e leni, o jackpot. Peqinc! O, Peqinc! O, bo, bo, Peqinci, jo, bo. Ma vdekshin në rëpë s'le Peqinci. Hajde, bëj dy pyetje. Mos na fikso kur më nis me lujt tamam se se të A, dashtë ta tregoj unë fiksimin ty, më thuj dënimin. E të kuptu, sakatoj, ta lidhi zinxhirin për Rëpë çfarë. e lidh, e lidhër. E këtu te kom ta lo këtu. Dakord, dakord. Okej. Prit tash vesh pak. Roland, një pyetje, burr, shkruaje një pyetje për Kozin. Ora, mos na sha Rolandi, o vllai. Ja, nuk shan Rolandin se e kam shok. Mos Okej. ta nisish për atë punë. Po me bëj ti më burra, s'di me bë dy pyetje rëpë. Po çfarë pyetje më të bon, sapo ta bona kur do e lesh mallin. E do Jo mos e pyetje, po si me lën madhin, no, në terezi, ku lehet madhi, jo burra. Okej, Kozak, sa lek ke në gjendje cash? Lekët nuk i tregoj bablot. Përafërsisht një një kështu ma thuj. Kara, kara buxheti. Një shifër, ma thuj, një shifër. 300 kena laj tha, s'kena marrë. kena maru punë. po, shpresojmë. Italiani ka thënë jeta fillon 40 e mrapa. Kështu që vari karin. Sa sa ka kushtu kjo varsje? Nuk o e imja bablot. Është borxh. Me Varse pritje. borxh. Me pritje. Jo, bablok, ma kanë ma kanë bë dhurat mos me trajtër. Dhuratë është, po mund të edhe ta marrin me edhe në truni. Hajde, hajde, 2 me 1. Hajde, 2 me 1, o çuna, o peqinco. Ta hëngsha zemrën, shumë faleminderit për përkrahjen, o peqinc. Je Po, bablok. tjetër. Qa menimi ke për Niklen? Respekte për ton fushkrujen dhe për Niklen. Respekte Nikla Gjit e mi ku janë. Komentoni ton Nikla Gjit, kush është nga Niklat komentoj. Me të vërtet po lyp ka. Nga Nikla jam dhe unë u çuna, Nikla Gji jam dhe unë. Si me shen prej Nikle jam nënë e motër. Mja sharru. Duhet me pyet Peqincin. O Peqinco, sa kushton ore? O tal, më rëp. Po qa lidh ti zinxhir o kraksët? Nuk je i luftës ti, mos bëj karderin kot. Do të thonë deri në qëtë qafa nga varsha, pas ka deri në qëtë pikë ka ra mo or, 80 or, pra o Orlando, Peqinca. Rolando, i loko. Ma kështu, ej. Ma kështu. Rose Gold kisha shnanojt, Rose Gold. Kështu ba blok, ma Rose. A di qa do me thënë Rosella, si me pi shampanjë Rosella. Zinxhir faltë thot njoni, por të qifsha motrën pill, po faltë është. A do me t'i nxjerr diamantat me tërburët. Roli, le, bro, le. Hajde, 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 o çuna, kret pash, Ku me kret shku, pash. ma, hajde, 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 ku me Ti shku? ka mundësi me mrraft shkymër, më vdek familja. Normal, Ka me të normal. masakru o tal. Ti Ka me gjithë, të masakru ku- ku- vdek Muj, sinëra. gjithë, apet muj, sabah, aksham, kur E, çohet. the, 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 the. Ta tiki deri në Amerikë, t'ja qeli vorrin qëti se ma rrujti karin, pa e ke rrat kari, o bur lej mo këto muhabete, po se detyroni me shajt pa sharë, po më falni. Pjellë, sa më së bur. Ja, bona bllokët djem, ik pa shëpe, bu. Na rrujti karin me gjallat shot. Pjellë. Hajde çuna, s'kam një shokër, as i luler, 13 luler, 8 luler. Shka do dashkim ka dek shoki në Amerikë, me shku. Do e na qave karin, ty se t'ka vdek se s'ta ngjallim dot, thuj, se na rrujte karin. Ja qel, Po iko se s'ta ngjallim Ja dot, qel po ka iko, vorrin. ç'a me ti bë? Ne, ce, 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 tre luler. Ja futi i viz kozi, jo më vlla se si bën të gjona me mu. Si si kam tapat e hunës me rëp shpije si rësë gjashta, si marmita bre. rësë... Si marmita rësë gjashta më vdekshin rëp. Me rëp shpije. Turbina. Rësë gjashta më thrasin kur pi mall me rëp shpije, ta thrasim rësë gjashtën. Qia motra, nuk mahem, du. 20.000 euro mall në muj, o dak. Me qaq mirë ishe kon, a? Rëp nëse nuk e pi i, i buk për, për 5 muj, nënë e motër. Bukër, buk. Po pse më O Peqin, së gjuj 6 gramër, o Peqin, së gjuj 6 gram. 6 gram flori. Pse s'po bëhesh djali i mirë, o burë? Po cili djali mirë, ma dha, dukem si qa fytyrë kam, ma dha, jam xhindër. Mos me pi më. As më se, a, a nuk e shet djallin rëp të. Ne, ce, ce, Ma mirë me, me qelni ashtu, me thirr tjerët, me thonë ngoni droga, ta bën të keqen droga. Kqyrni thuj Puna, mos. mos pini drogë, i bëj apel gjithëve juve që pini drogë. Mos pini Ky e drogë, di. pa plok se shkatroni.